Ajo kohë politike ka qenë koha kur Berisha vendosi e privatizoi partinë. Pra vendosi që unë jam zoti I partisë. Asnjë personazh I spikatur në historinë e Partisë Demokratike nuk mund të më qëndrojë përballë, nuk mund të mbijetojë përpara meje etj etj me radhë. Domthonë I vetmi që po themi shpëtoi apo I rezistoi Berishës për shkak edhe të pozicionit që kishte ishte Meksi. Të gjithë të tjerët në një mënyrë ose një tjetër. Si vërtet. Po tash ç'të them unë, e bisedojmë her pas here me Lekën këtë gjë kur ta kamë me pimt në një kafe, domethënë, po të siguroj që nuk janë kujtime të këndshme për neve, me thënë të drejtën. E kemi edhe sa herë flasim me një shije të hidhur edhe me një dëshirë për të reflektuar ose për ta përcjellë atë reflektimin ton në shoqëri, se ne s'kemi të reflektojmë më për ato gjëra, po shoqëria shqiptare kaq për çfarë reflektoi, sepse po bën të njëjtat gabime në mënyrë të përsëritur. Edhe e thot Einstein këtë gjë, ai që bën të njëjtën gjë dhe pret rezultate të ndryshme është idiot. Ai thot një fjalë çik më të butë se sa kaq, po un jam pak më I ashpër. Kështu që shoqëria jon po bën të njëjtin gabim rregullisht, po ta vesh re, domethënë, nuk ka arritur të ripërtëri klasën e vet politike, përkundrazi, liderat politik, Berisha, Rama, përfshi edhe Metën në këtë mes, kanë arritur të qimentojnë pozicionin e tyre dhe ta bëjnë atë të paprekshëm me kushtetut. Viti 2008 është shënon eksaktësisht këtë situatë dhe kjo shoqëri e cila nuk arrin dot të rigjenerojë klasën e vet politike, patjetër që do bëjë të njëjtat gabime dhe do marrë të bëjë vetëm një ndërprerje për të rikthyer përsëri tek këto momente që janë të rëndësishme dhe duhet të rikthehemi. Duhet të rikthehemi gjithmonë, sidomos nga ata që janë dëshmitarë të kohës. Her pas here riemendoj. Ç'do të ndodh me një të ri, sepse un punoj me ta, të gjithë ata janë të rinj, dikush do të ri këtu, dikush do të ikë jashtë. Dhe them, ç'a me si t'ia bëj ai njëri që të jetë patriot, të mbijetoj në Shqipëri, ta doj vendin, të ndjehet I kënaqur, kur është I rrethuar nga çunat e shtëpive të barit, varianti më I mirë për t'ia dalë në jetë. Dhe nga pas është boshllik, asgjë s'ke. Më thënë, nga pas është Berisha, për para është Berisha. Dhe ai duhet t'ja dali, të ketë një kaos, si bëhet. Okay, se ti ke qënë vetë në atë kohë, atë moshë. Pa tjetër. Unë vazhdoj të jem aktiv publikisht, që nga dhjetori I vitit që shkoj, kam hequr dorë përfundimisht nga politika operative, sepse nuk kam se harxhoj jetën time duke dëgjuar dhe parë surretrit të njëjtit njerëzve. Atëherë, një këshill kam unë për të rinjtë. E vetëm mënyrë që atyre I ka ngelur në dorë sot, sepse janë hequr mjetet, dhe me thënë të rinjë shqiptarë sot janë me shpatullën pas muri dhe me gjoksin pas shkëmbit, për shkak të këtyre 2-3 njerëzve. Ajo që duhet bëhen është refuzimi I këtyre njerëzve, dhe refuzimi bëhet me votë në kuti. Nuk ka nevojë të bësh revolucione. Po të duan të bëjnë revolucione, do duhet një tjetër lloj tharmi, pra një lloj tjetër njeriu I cili nuk ngopet me marka makinash e me paranë lehtë e të tjera më radh që janë të gjitha bon tipare kulturore. Ti the një llaf shumë të mençur, domthonë kultura është ajo që do të çojë përpara një komb. Një si ekonomist po të them që është një nga ingredientët kryesor të zhvillimit të gjithë civilizimit njerëz. Sa më duk sikur buz qesha kur thash kultura. Patjetër sepse kam të paktën 15 vjet që e hulumtoj fort në bibliotekën time ka shumë më tepër libra psikologjie dhe kulture se sa libra të mirëfill të makroekonomisë më radhë. Sepse është pikërisht individi dhe kultura e ti, arsyeja pse ai bën ato që bën, kryen ato veprime që kryen, e cila ndikon fort tek ekonomia. Kështu që po sumore me kulturën, nuk ke për të pas asnjë shans, domethënë. Dhe kultura që është mbjell në këtë vend, është një kulturë otomano-komuniste e quaj, unë gjithmonë, nuk është piramidale, është vertikale. Në majt të vertikales qëndron o Rama, o Berisha, ose kushdo qoftë tjetër, po këta të dy kryesisht, dhe ti nuk mund të bësh përpjet, po qëse nuk të hedhin këta një litar. Këtë litarin nuk ta çojnë asnjëherë deri në fund të bedenit, atë ku qëndrojnë, po të tundin dhe të shkundin, dhe çdo njeri që është ambicioz, por jo patriot, pra, jo, që e percepton politikën si karrierë, si një vilë në Lalës apo diku tjetër, pa tjetër që do bëjë çështë mundur që të kapi këtë litarin, duke vrarë këdo që e konkuron këtu poshtë, dhe do I thotë që ore, vazhdo, mbaja litarin se unë do bëjë që të duan është ti, dhe më thëmë. Të rinjtë, Shqipërisë, nuk duan të bëjnë më këtë gjë. Nuk duan më të bëjnë këtë gjë? Unë besoj që po, sepse largimi I tyre
nga Shqipëria. Është refuzimi që ata kanë gjetur. Albert Hirschner është një politolog, filozof, që e shpjegon shumë bukur këtë gjë. Exit, voice and loyalty. Exit është deriçka që I them unë. Dhe ne kemi një deriçkë sot. Deriçka jonë është Europa, largimi nga Shqipëria. Voice është protesta, është pjesëmarrja, është refuzimi, është angazhimi I drejtë për drejtë këtu. Këta njerëz, duke thënë që ore bëni çfarë të doni ju, dhe kanë kaluar te Stalinit në këtë mes, neve do bëjmë po prap çfarë do duam dhe çfarë do që të bëjmë ne nuk na ndëshkoni dot. Dhe ata thonë valla, pse duhet të rrim neve të merremi me këta? Letra I gjyshi që s'ka ku shkoj, do I sjellun ai lek, ë? Letra I dhe babi dhe mami se s'kan zanat, ndërkohë që un po iki dhe po përpiqem të bëj para në mënyrë të ndershme ose edhe të pandershme. Atëre, mund të themi një gjë që mbase më erdhi dje si refleksion. Po shikoj një intervistë shumë të bukur të Letterman me Zelenskin. Okay. Në Netflix. Shkoi në Kiev, e intervistoi dhe në një moment e ndërpriste intervistën duke intervistuar njerëz të ndryshëm në Kiev. I thot dikujt e kurudha, "Çfarë bën këtu? Punoj." Po tha, "Përse si punon ti?" Mës, ideja është a punohet dot në këto kushte. Shikoi tha ai, "Lufta nuk është shfaqsim." Dhe kjo është e fraza më e bukur. Nuk është justifikim, patjetër. Nuk është justifikim fakti që mua më kanë zënë vendin për një të ri. Patjetër. Për një njerëz që e do këtë vend. Domethënë unë nuk I besoj justifikimet. Jo, atëherë, më kupton drejt. Unë po analizoj, nuk po bëj as po bëj justifikim edhe as nuk u jap justifikim. Sepse unë nuk dua, nuk e besoj se ti mund të ikësh patjetër, nuk ke ti zgjidhje tjetër, duhet të ikësh. Por ajo që I propozoi unë të rinjve. Se ti s'ke ikur apo jo? Patjetër. Unë jam këtu, ne po flasim këtu. Muhabet po bëjmë, po muhabet dikush. Unë nuk I kam zënë vendin njeriu dhe ti nuk I ke zënë vendin njeriu. Përkundrazi, kemi treguar që ato punë që bëjmë dim ta bëjmë deri diku mirë, derisa vazhdojmë të mbijetojmë dhe të kemi të ardhurat dhe një komfort. Ajo që unë I them të rinjve sot është refuzojeni këta njerëz. Rrëzoja unë mitin e leadershipit e mbretërimit të tyre politik, ekonomik e tjere të mërad, duke I refuzuar në kuti. Kjo është një gjë që duhet të ndodhi herët apo vonë në Shqipëri. Pse e them këtë gjë? E them sepse kjo është vetëm mënyrë që të rikthehet besimi tek mjetet demokratike. Nuk ka mënyrë tjetër që të kthehet besimi tek mjetet demokratike. Refuzimi në kuti bëhet duke mos u bërë antar I njërës apo tjetërës forcë. Që të presë shlitare, është turp I madh, është turp I madh, domethënë unë nuk I shoh dot më shqiptarët I majt, I djathtë, I PD-s socialist. Unë I shoh si shqiptar. Është marrëzit mendosh që një socialist do hyjë përpara një demokrati në Bashkimin Evropian. Është marrëzi. Çfarë do ndodhi? 1 milion do hyjnë përpara dhe të tjerët që janë të Partisë Demokratike do presin ja 6 muaj, jo më zotëri. Ka një shprehje shumë të bukur. Ja dedikojnë Kennedy, në fakt është këshilltarit e tij, po kështu ndodh gjithmonë. Kur vjen e mira, Batica, ajo I lëviz të gjitha anijet njësoj, si të mëdhat, si të voglat. Këto janë element kulturor që ne duhet t'i mbjellim, t'i shtojmë dhe t'i amplifikojmë sa më shumë, në më thënë shoqëri, në mënyrë që ky vend të gjej paqen dhe të eci për para. Kthimi I besimit të njëri tjetri është një element I kulturës, po që për mendimin tim si ekonomist është kryesori në prosperitetin e këti vendi. Kush e mbjell besimin? Ata që sot mbjellin për qarjen. Lidershipet politike. Ata I njerës që thonë, ne ata. Një nga gjërat për shembull që unë nuk e kam patur qef fare tek Rama për shembull, sepse Rama është më vonë se sa Berisha. Pra nëse Berisha është mjeshtri I krijimit të përçarjes, mjeshtri I krijimit të dy partive, kudo ku ka shkuar, I dy institucioneve, qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni, etj. Etj. I sa po I ndodhin shtëpi. Rama nuk mund të jetë ai I cili kaloron të njëjtin sistem komunikimi. Ne, ata, qenë që lehin, etj. Etj. Këto janë atavizma tashmë në shekullin e 21. Pra, duhet një gjuhë tjetër, duhet një komunikim tjetër që I shikon njerëzit njësoj.